Si që është bërë e ditur një ditë më parë që prej mesnatës të kësaj të diellë deri në njoftim të dytë, Mali i Zi do mbyll kufirin toksor me Shqipërinë si shkak i pandemisë. Kjo ka krijuar rallë të shumtë këtë fundjavë në pikën kufitare të Moriçanit, ndërkohë që qytetarë nga Shqipëria por dhe Kosova të pyetur për mbylljen e kufirit nga Mali i Zi, shpresojnë se një gjë e tillë do të sjellë dëm edhe izolim. Po sigurisht që po, se nëse fillon kjo më ndodh, atëherë dy vende do të izolohen edhe kështu që do të ketë dëm edhe. Ju shkoni për pushime? Po, shkojmë për pushime, nga Ferizaj. Zakonisht pjesën më të madhe kalojmë në Shqipëri, po kësaj herë i kemi da shok, atje do t'i vizitojmë, do të kalojmë një 2-3 ditë. Edhe unë mendoj që gjithë kjo është një pjesë një lojës shteteve të fuqishme, kështu që përfundimi do t'jetë një pjesë një llogaritje shteteve të mëdha, kështu që pjesët e Ballkanit e pjesët disa të Evropës do të mtohen, ata do të bëjnë një llogaritë mes dy shteteve të fuqishme, sa do pak jemi të ndjeni. Normalisht na dëmton vetëm dogana shqiptare dhe ballkanike të vendet e treta, sa përdje ka marrë për i prej për Italië, s'ka po asnjë lloj problemi në dogonet europiane. Profesioni im është fotograf, edhe thjesht kam punë, domethënë shbaha me sportin edhe me këtë, domethënë që më qëllon me vit shumë nëpër Europë, por normalisht na dëmton që Shqipërisë kena domethënë të ardhmë në tjetër, do Europa është për ne, pavarësisht se na mund vizë me trembojosh. Që tani të më handi direkt në sandë me kalu se nesë du të me kopë dukonet europiane. Sot po him, mas disa dite këthejemi, besi që për të këthirë s'ka pëngjesa. Rëgullë shkojme në Durrës, edhe ma shpeshë në Saran, po për hirtë koronavirusit dhe sigurisë batë ma dhe... Për shkak të shmive. Pandemis, jemi detyruar me shkonë në rëgjën kësaj radhe. Autoritetet malazeze kanë vendosur të mbyllin kufit toksor me Shqipërinë dhe të lejojnë hyrjen tranzit dhe territorin malazez vetëm për shtetasit që prezentojnë në kufit dokumentin e testimit negativ në COVID-19 të bërë brenda 48 orëve.